Nuk e di së pari nëse ke detaje apo informacione të reja për ngjarjen e fundit. Në fakt, ne kemi diskutuar për shumë kohësh. Kanë qenë dy element që kanë dhënë sinjalet e para që do ndodhte një operacion shumë i madh. Madje edhe në studio së bashku. E para ka qenë prania e madhe e forcave DEA-s të ardhur diku në fund të muajit maj dhe fillim të muajit qershor të këtij viti. E dyta ka qenë një shkres e nxjerr nga hackersat për para disa kohësh, i referohet diku muajit maj ose prill, më në fund prilli. Po? Në të cilën DEA i drejtohet përgjithshëm të asaj kohe policisë së shtetit për itinerare që përfshin të shfrytëzoheshin nga krimi organizuar transnacional për sjelljen e ngarkesave të reja të kokainës dhe ishte dhe itinerari, atje ju thuaj që do përdorni metoda speciale të kuptimit të konfiskuar, sepse duhet të dini kush do ta presi këtë në qytetin e Pierit. Ta jepin edhe emrin e qytetit. Megjithëse kanë qenë këto dy sinjale të fuqishme, si duket, nuk e kanë pasur shumë nga ana e grupeve kriminale dhe kemi në fund një operacion të suksesshëm që duhet thënë është rajonal, nuk është shqiptar. Është në bashkëpunim me Malin e Zi, por edhe me agjensitë huaj ligjzbatuese që besohet që në këtë rast është DEA amerikane, ajo që merret ekskluzivisht me gjurmimin e trafikut të kokainës. Por profesor, mund ta konsiderojmë arritje për policinë shqiptare që nuk pati dekonspirim këtë radhë? Atëre, fakti që ne kemi 22 agjentë të DEA-s në Shqipëri, të hapur një zyrë stacion, do të thosha, pra një zyrë stacionare, një stacion të ri në Shqipëri, do të thotë që ata e kishin marrë shumë seriozisht që Shqipëria do të ishte, ashtu si kundër ka ndodhur gjatë gjithë tyre viteve, një pikë tranziti, po tashmë dhe përpunimi e drogave të forta. Ky operacion nuk është thirrur vetëm në Malin e Zi në Shqipëri, po edhe në Greqi. Madje nga Greqia ne kemi atë që quhet lokalizimi i dyfisht, që do të thotë kur është hapur malli, janë gjetur brenda dy çipa. Një çip i vendosur nga ana e DEA-s dhe një çip i vendosur nga ana e grupeve kriminale, të dyja këto, ato që mund të quhen ndryshe edhe këto GSM që bëjnë ato transmetimin për lokalizimin e valve, të dyja këto kanë dalë dhe kanë bërë të qartë që kjo ishte një ngarkesë e gjurmushme. Pra GPS-in që kanë vendosur edhe këta dhe ata, do të thotë që ka qenë një operacion që kishte si për bazë mbështetjen nga ana, kryesisht nga ana e DEA-s amerikane. Ata e kishin për këtë informacion, e kanë drejtuar, e kanë survejuar që kur ka nisur nga portet në Amerikën Latine, nga Kolumbia, pastaj në Amerikën Latine ka ardhur në Greqi, kanë pritur, mendoj se kanë pritur që kjo ngarkesë të devijonte dhe të futej në portin e Durrësit, sepse ka pasur një prani të shtuar të biros kombëtare të hetimit të atyre efektive të kësaj biroje në portin e Durrësit që nga java e kaluar në pritjes së ngarkese, si duket është padur më përmbarë që kjo me manifest të deklaruar më parë të kaloj në portet e Malit të Zi dhe që ande është shoqëruar dhe është shoqëruar e koordinuar. Pse gjatë kohës se filloj të transportoj ngarkesa për në Shqipëri, në Shqipëri janë arrestuar ata që do të aprisnin, që ishin rojat ose bodyguardët e ngarkesës, fillimisht për të lënë rrugë të lirë më pas dhe për të kapur ngarkesën në destinacion aty ku ajo do të shkonte. Pra, plani ka qenë i mirë detajuar për të shkuar deri në destinacion, po a mund të themi që kemi mbritur tek porositësit në edhe këtë radhë, Karamuça? Atëherë ne, për shkak se ky është krim transnacional, në këto kapje që bëhen në Shqipëri, që nuk arrihet asnjëherë tek porositësit. Për shkak se ky është një krim transnacional, ne nuk kemi akoma të identifikuar, ne kemi pritësit, po nuk kemi akoma të identifikuar porositësin dhe garantët. Kush janë garantët e kësaj? Se është shumë e rëndësishme kjo. Si do ta kuptojmë? Si do ta kuptojmë këtë punën e garancisë? Ma sqegot lutem. Një garanci që do të vijë nga grupet shumë të organizuara kriminale, të cilat marrin përgjegjësinë që kjo ngarkesë që shkon deri në 35-40 milion dollar do të futet në një prej porteve ku do të kalojë në laborator për certifikim që është blek kimik, do të kalojë doganën, do të kalojë
mendoj jo skanerin, sepse ato kalëndët që nuk kalon në skaner, do të kaloj policin kufitare, do të kaloj të gjitha postoblogjet gjatë rrugës, dhe do të mbrit deri në destinacione pa preku. E kuptoj, e kuptoj.